Përshëndetje miq. Recetën e ditës së sotme do bëjmë një pite me miell misri. Është periudha e dimrit dhe mielli i misrit me të gjitha gatimet e tij të shijon. Në fillim në një tas do thyejm 2 vezë. Do përthejm vezën. Do t'i shtojmë gati 100 ml vaj ulliri. Do shtojmë 2 gota me qumësht. Shtojmë gjithashtu dhe 2 gota me miell misri sigurisht. Shtojmë edhe gotën tjetër. Do shtojmë gati një lugë çaj pluhur për pjekje. Kemi gati 300 gram spinaq, do shtojmë spinaqin. E kemi larë, e kemi prerë, dhe e kemi gati. Do ta përziejmë. Kemi faralini, do edhi 2 lugë gjelle me faralini. Tojmë dhe gjysëm gote me miell misri. Shtojmë gjithashtu dhe 2 lugë gjelle me gjysmë. Edhe 3 lugë. Ta përzim dhe sa të bëhet një masë njëjtë homogjene. Krim tavën me vaj ulliri. Dhe në tavë do vendosim masën e brumit të përgatitur. E nivellon. Mm-hmm.
Si përjedhim sërish fara lini dhe fara sosami. Kurën e kemi të parangrohur, që temperaturën 200 gradë për gati 20 minuta, pitja jonë është gati. E vendosim në furrë. E poqëm pitën për gati 20 minuta, pjekja gjithmonë është dhe në varësi të furrave dhe e presim. Është një shoqëruse shumë e mirë e kafes dhe e çajit. Që shikoni është bërë shumë e butë, ka lëshuar një aromë të mrekullueshme dhe është tepër e shijshme. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.